A bën të lezojmë dhikrin e mëngjesit nëse nuk e dim përmendësh. Ndërsa dhikri mbrëmjes, a bëhet pas ikindjes apo pas akshamit? Donë këtu e në dy pytja që kanë bëjmë dhikrin e akshamit dhe të mëngjesit. Fillimisht nëse nuk e dim përmendësh, lejohet me lezu. E ke në mbrojnë e muslimanit, atje lutjet e mëngjesit dhe lutjet e mbrëmjes. Donë dhikri mëngjes dhe mbrëmjes. Nuk prish punë, donë që me e lezu nga libri nëse nuk e din përmendesh, nuk prish punë. Ndërsa, sa i përket kohës së dhikrit të mbrëmjes, a bëhet pas ikindis apo pas akshamit? Bëhet pas ikindis. Qase është pjesa e akshamit fetarisht. Kur të hyn akshami veç koha e dhikrit ka kalu. Ta nëse ke pas arsye të ka ikë kështu më radh nuk prish punë, vazhdoje pas akshamit. Por koha e dhikrit të akshamit është pas namazit të ikindis.